E gjithë legislatura në tre vitet e para është shënuar nga një munges përgjegjshmërie nga majoranca, madje deri në nivellet e një apatie bezdisse, një majorancë që vetëm ka kryeministrin dhe nuk ekziston në parlament për të zhvilluar le të themi me përjashtime shumë të ralla, për zhvilluar debate dhe propozime politike, dhe nga ana tjetër me një mungesë edhe më të thellë të opozitës, e cila u mbërthye që nga 9 shtatori 2021 u mbërthye në krizën e saj, kështu që viti i fundit i kësaj legislature unë nuk besoj se do të sjellë ndonjë gjë të re, do të vazhdojë të jetë një legislaturë dobët me një majorancë inercike, vazhdon vetëm rrotullohet në atë rrapopujën e vet, me gjithë zhullumet e mëdha, korrupsionin, papërgjegjshmërinë, abuzimin e pushtetit, dhe nga ana tjetër opozita që tashmë ka një ndarje ndryshe nga 30 vjet e para, ka një po themi koagulim rreth Zotit Berisha, dhe do kemi një garë retorike. Ajo që unë pres nga këto dy sesionet fundit të legislaturës është deputet Partisë Socialiste të trembur se nuk do të jenë më në lista mas kërcënimit që Rama bëri në asamble dhe të dojnë të bëhen aktiv duke mbajtur fjalime patetike, dhe po ashtu deputet po me të njëjtin motiv nga ana e Partisë Demokratike që do duan të rikonfirmohen në lista të trembur se dikush mund të zërë vendin. Por